Jemi kthyer në studio dhe flasim tani për fushatën dhe zgjedhjet e 23 qershorit, për mënyrën se si po zhvillohet kjo fushatë, për gjuhën, për mesazhet që po përcillen aty. Jemi me të ftuar në studio zotin Gilman Bakalli, pedagog i komunikimit në UET. Mirëmëngjes dhe mirë se vini zoti Bakalli. Mirëmëngjes zoti Bakalli. Mirëmëngjes. Tashmë kemi hyrë në fushatë me fuqi të plot, duhet thënë, nuk e di nëse e keni ndjekur mesazhet, gjuhën që po përdoren, mënyrën se si dy liderët kryesor po i tejçojnë mesazhet e tyre tek publiku. Fakt, fushata ka kohë që ka filluar, për tashmë, si që thonë ju, është me artilleri të rëndës. Nëse politika në përgjithësi simbolikisht krahasohet me luftën, fushata e meriton me të vërtetë emrin luftë, pasi këtu nuk kurset asgjë, siç e dini dhe atë shprehjen, në dashuri dhe në luftë lejohet gjithçka. Në fakt, po t'i hedhësh një vështrim, paktën deri tani, fushatës, është shumë pak luftarake, si sa ato fushata që jemi mësuar të përjetojmë, nuk ka agresivitet verbal të asaj të ati agresiviteti që njohim në nga fushatat. Natyrisht që ka nga cmime, therje të kundërshtarit, të këtu ka dhe tentativa për të hyrë në jetën e ti private, si që ishte edhe rasti i ministrit Noka, ku bën aludime për pemen genealogjike që ka pas ka vëlezër tjerë, por përgjithsi kjo ndodhë në fushatë, gjithandej, nuk është se fushata është vendi ku politikanët në mënyrë racionale u flasin njerëzve tjerë, dhe bilim duket edhe shumë e pasin qertë ajo fraza që dëgjojmë, politikanët shpalosin platformat e tyre apo programat e tyre në takim, nuk ndodhë kjo realisht në për fushata. Fushata gjithmonë kryesorja është të krijohet një armik, të delegjitimohet pastaj dhe të sulmohet njërë të vazhdushme, sepse elektorati nëse nuk di për këtë votoj, paktin duhet a di se për këtë nuk duhet votoj. Dhe në këtë pikë, si thua, politikanët bëjnë përpjekjet e tyre më të qarta dhe më agresive. Fillimisht, media më dukë se pak para fushatës dhe vazhdojnë edhe pak me ritme më të leta, si kur u tërhoqë në gratskën e politikanët cilët krahasonin rrjetet sociale, si kush është më i mirë, Facebook apo Twitteri, tani kanë filluar jo po town hall-et, takimet në sheshet e fshatrave. Këndi fjalës. Pikrisht. Mendoj se mediumin vetvete është diçka neutrale dhe nuk është se njëri medium është më i mirë se tjetri. Secili ka avantazhe, dizavantazhe dhe nuk mund të thuash që Berisha është më i suksesshëm se zgjodhi Facebookun apo Rama më i suksesshëm se zgjodhi Twitteri. Mediumi asnjëherë, si thua, nuk merr formën e fjalës. E rëndësishme është fjala e cila do të përçohet. Ti mund të zotërosh gjitha mediumet e botës, por nëse nuk e mbush me ato mesazhet e duhura, ti nuk ke se çfarë përcjell. Prandaj e rëndësishme për mua metet fjala, se si formulohet mesazhi, dhe në këtë pikë mendoj se tani në fushatë nuk është koha për një gjë të tillë. Tashi sigurisht që duhet medium, sa më shumë takime, etj., dhe nuk ka më kohë për të analizu fjalën, për shembull. Duhet ishte bërë më përpara, për shembull, sloganet ndoshta mund të ishin menduar në mënyrë pak sa më racionale për të përcjell sa më shumë gjëra, sepse siç janë tani, mu më duken shumë adoleshente, janë shumë emocionale, nuk ftojnë dëgjuesin, audiencën, publikun që të reflektoj për atë. Për shembull, nëse thuhet të ecim sa më shpejt, ose përpara, për shembull, sloganet e PD-s, përkatësisht LSI i PD, janë shumë sportive, po themi, nuk kur thu përpara, ke parasysh ato thirrjet për luftë, për betejë, hyj përpara, si thosh, pa reflektuar një rrugën, cila është rruga. Edhe sa më shpejt, po ku, në drejtim, pse më shpejt, etj. Pra, zakonisht sloganet synojnë që ta bëjnë dëgjusin që të reflektoj, pasaj fushata, si këtu është, prek, jo do mësë dëshmërish pjesën racionale të votusit, pra, por prek emocionet. Dhe në këtë pikë, si këtu është, fushata është e suksesshme, pak kush dëgjon mesajet, ju i dëgjoni, ato politikanët qiren në për mitingje, thjesht prekin pjesën emotive të dëgjusve, për shumbull, kush je përnësi asaj frazës famshme Berishës, Shqipëria është Amerika e Amerikës, ose do të bëjmë Shqipërinë si Amerika, ose... Pra, thjesht karikojnë turmat. Pikrisht, karikojnë turmat, dhe në fakt kjo është fushata. Mesazh dhe mobilizim. Do duhet bëjë shumë më tepër punë me mesazhin,
Po tash nuk është koha, në fakt. Duhet të ishte bërë përpara një. Shumë përpara, thashë. Për mobilizim I kemi fushatat të jashtëzakonshme, se thuash, dhe Berisha në këtë rast është me të vërtetë mjeshtër për të mobilizuar turmat. Në farë mënyrë qoftë ana të Profesor, pak edhe te slogani Partisë Socialiste Rilindje, se prekëm dy slogane po, Partisë Demokratike. Në fakt çdo emeta e sloganëve vetvete, si me ato që përmenda edhe Rilindjes është se secilës mund t'i gjesh diçka. Varet tek asociacionet që kanë që zgjojnë sloganet caktuar të turmat. Dhe për këtë duhet këtë matës, thuash të audiencave. Si vjen një mesaj, se me se cilin mesaj mund të luhet, se cili mund të dekonstruktohet dhe të bëhet asgjë, për në fundit. Fushata, në fakt, dhe gjitha sloganet, ngjasojnë shumë me reklamat. Reklamat pak kush sot I shes si në aspektin a janë të vërteta apo s'janë të vërteta në ato çka thojnë. Pak kush prej nesh, kanë fakt disa reklama, cilat operojnë me argumentin që kjo është më e mirë se ajo para arsja, apo se sa konkurentja, tjetër, por përgjithsisht reklamat shihen si një poezi, ose si një, tamam si një poezi, apo si një simfoni, si thuash me ngjyrash, muzike, tingush, tjetër, në cilën nuk mund të shtosh pyetjen është e vërtetë. Është, si thuash, pranohen atë fiktivitetin e tyre dhe luajnë me atë linjen periferike të përpunit, të perceptimit njerëzor, e cila nuk pyet pse ose nuk si pyetje racionale, por thjesht ngelet aty në memorien tënde pa e ditur se pse. Sa ju ka qelluar për shembull që shumë reklama ju shoqërojnë gjithë ditën, të mos arrini ta hiqni nga mendja për shembull. Për shkak muzikës, tingu, ngjyra, për shembull, cila është ajo një detaj që do fiksohet. Ngjyra për shembull. Dhe me këtë luajnë edhe shumë edhe politikanët për fushata, për shembull, ajo që ka mbetur në mend për shembull për hapjen e fushatës socialistëve, ishte ajo pjesa me pjesa dajrës. Goditi masën. Pra, dëgjova shumë analistë që kritikonin vetvete si ngjarje, si thua, si event. Por ama është diçka që ngel. Por ama ngelet dhe politikanët të duhet, si thua, nuk ka rëndësi mediumi ose ngjarja në vetvete. Analizohet gjithmonë efekti që ka tek masa, tek turma. Dhe më shumë se turmë në fushat nuk është asgjë populli. Atëra, është një lloj turme e cila thith, ngjyra, tinguj, fraza, ndoshta edhe fraza krejtësisht pa lidhje, por ngelen aty. Po në lidhje me spotet, ju e prekët pak më herët, si ju duken pak në këto spotet që kanë dalë aktualisht, që janë në transmitim? Po krahasoj, spoti i Ramës, për shkakun që del, si kam ndjekur gjithë, sepse duhet të rregjëllit në televizor për të parë, ajo që kam kapur Rama ka disa argumente, 1, 2, 3, 4, pra mundohet të jetë më... Më ka bërë përshtypje shumë spoti i Partisë Demokratike, ku thuhet Berisha dhe Demokratët, dyfishuan paket arsimtarve, pasave diçka lidhe me mjekësin, se nuk e majnë më në mirë. Por pjesë fraza parë, për shëmbull, mund ka godit, si ekspert gjuhe, pse Berisha dhe Demokratët? Sepse lidhza dhe, lidh dy gjëra që janë të ndryshme nga njëra tjetra. Por në fakt ato janë pjesë të tërës. Në fakt, noshta është shumë e zgjuar si formulime, sepse zakonisht jemi mësuar të themi Demokratët dhe Berisha janë një, i thushë. Mund ishën rëmarit, thuaj për shëmbull, Demokratët e Berishës, apo si që thuhet qeveria e ministrat e Berishës, kabineti Berisha, tjetër, po, të thuash Berisha dhe Demokratët, ti ke lidhur dy gjërat ndryshme njëra tjetërën. Si që thuhet për shembull, sepse dy gjërat njëta s'kam se thunë, për shembull, motra dhe vllaj, bukura dhe bisha, etj. Ndoshta për ta evidentuar figurën e Berishës. Ndoshta ka qenë këshilli ekspertëve, si thuash, huaj, apo ekspertëve të komunikimit që kanë të atashuar secila nga partitë, që të goditit pikërisht ky miti i Partisë Demokratike, që kur themi Partinë Demokratike nuk kuptojmë Berisha dhe anasjelltas. Ndoshta pikërisht për ta thyrë këtë, është krijuar kjo Berisha dhe Demokratët. Ose ka mund ta lexoj edhe ndryshe, për shembull, akoma më keq po themi, sikur Berisha është ajo guruja, thosh, rreth cilit Demokratët pastaj jo, por si ka edhe me mjeshtrin. Mund të lexoj edhe ndryshe, profesor, po. Se Partia Demokratike ishte në bashkëqeverisje me Lëvizjen Socialiste për Integrim, dhe mund të jetë edhe një mënyrë që të gjitha sukseset e qeverisë mbaj Partia Demokratike, Berisha dhe Partia Demokratike, dhe LSI-ja të mos bëhet pjesë e këtij suksesi. Ndoshta kjo mund të jetë. Mund tjetë edhe kjo. Por, atërë duhet ishte partia demokratike, ose qeveria Berisha.
Qeveria. Po prap, po tham qeveria Berisha. Do përfshihet në një farë mënyrë prap në LSI-a. Nëse pra reklamë këto spotet janë shpeshherë shumë gjetura, shumë duhet ftojnë për mendim dhe po më duket se kjo godet shumë për atë dëgjuesin e vëmendshëm e kanë thënë. Po veç këtyre spoteve pozitiviste, nëse do të quajmë kështu, pra spotet ku Partia Demokratike e pasqyron Shqipërinë super të begat me 10.000 kilometra rrugë e tjera zhvillime. Për spotet negativiste, çfarë mendimi kemi profesor? Më duket se nuk kanë filluar akoma. Paktën sepse... Partia Socialiste ka hedhur diçka, domethënë për në përshtim të asaj për rrugën e rënimit. Dakord, se kam ndjekur, më thënë drejtën, por janë krejt normale në fushatë. Spotet negativiste, thash, duhet prodhuar armiku, djet po dëgjoj rastisht të fushatën e prezantimit të kandidatet për deputet në Berat, dhe aty gjithçka ishte rreth Edi Ramës. Çdo kandidat që fliste, sulmonte, në shalë njërë folklorike, qesharake, spavise, gjithësësi, ishte për Edi Ramën, pra. Po ashtu ndodhë edhe në kampin tjetër, socialiste gjithmonë. Është ideja pra që njerëzit të identifikojnë Gogolin. Kurse si, ju dini të shmonë se atë legjende që ka hyrë Berisha mund t'ketë gabime e tjere tjere, por ama s'duhet votuar për Ramën, sepse është një keqe, akoma më e keqe se e keqe a Berisha që njohin. Pra është krijuar një, ja ka arritur si thush makineria politike, ta shpërndaj këtë loj miti, pra, që shumë i dëmshëm për mu, sepse qonë më shumë në abstenim se sa në votim dhe diskrediton procesin e zgjedhor. Pra i bie që të ketë më shumë vot kunder se sa vot proj. Vot pro, kjo, ose mos ketë vot fare, sepse njëri u pra, që nuk gjen atë të mirën me të vogël, po gjithmonë i jepet e keqa më e malë se e keqa që ka tashi, atëherë një farë mënyre i thuhet që, dakor, kjo është keq, kjo është akoma më keq, atëherë ajo që rrjedh, me deduksion logjik, i bie që mos voto fare. Kemi një fushat të stilit amerikan, zoti Bakalli, me dy kokë paka shumë të sistemit të presidencialeve amerikane, apo edhe LSI-a po përpiqet që në i farë mënyrët luaj dhe ajo rolin e vetë në këtë fushat, të duket edhe ajo, të pak të mediatikisht? Kemi një fushat amerikan, e pra të tipit amerikan një mësuar të themi, por është... E përshtatur në modelin Shqipëri. E përshtatur në Shqipëri, por sepse na bie shumë për shtat, pra, të personalizohet lideri dhe gjithçka të sillet rreth tij. Kam përshtypjen se gjithmonë kështu ka qenë. Por fushata amerikane ka edhe elemente të tjera të cilat i ka rrokur edhe fushata në Shqipëri. Po bëhet gjithnjë më shumë fushat siç thash, pra gjithnjë më shumë ashtu siç shtohen reklamat, të cilat si thua flasin me ngjyra, me tinguj etj. Ashtu edhe fushatat po bëhen gjithnjë më shumë që i flasin asaj pjesës periferike të trurit njerëzore, asaj e cila nuk operon me argumente. Tashi për shembull, pak, shumë pak emisione ka, ku lidera, ku diskutohet në programet e tjere tjere. Njëra ishte shumë interesante që ajo që organizohet nga ambasada amerikane, ku me të vërtet... U përplasën platforma elektorale dhe ishte teknicjene. Me gjithse, për mendim tim, nuk do duhet të ishte Edi Rama, po do duhet të ishte një ekspert, homologu i... Zotit Mima. Do të ishte shumë më udhës. Duke si kur është krijuar një loj kaosi, se duke nga Partia Socialiste, në lidhje me armën e sajtë fort programatike, me taksën progresive. Ja kanë dalë, si thush, të kundërshtarët e kampit tjetër, që ta bëjmë pak salam duke krahasuar thënjet e ti, thënjet e kokdhimës, dhe ka një loj pështjellimi, si thush, pikrish në armën e sajtë me të fort. Me gjitha dhe të pak të në rrjetet sociale, në Facebook, në internet, ekziston një program, një aplikacion, i edhur nga Partia Socialiste, ku gjithkush mund të bëjë logaritjen në bazë të pagës, pra sa tatohet aktualisht me taksimin e shesh, dhe sa do të tatohet në bazë të taksimit progresiv. Kështu që kjo është, kam përshtypje dhe teknologjia dhe interneti është në funksion të një përçimi mesajin. Pa tjetër. Profesor, edhe një gjë tjetër, ka të paktën në media, në media të shkruara, shumë analist po hedhin idenë e votës protestës. Votës kryq, një kryq të madh fletës së votimit, si mënyra e vetme për të reaguar ndaj listës së kandidatëve për cilët nuk është pyetur elektorati, por janë lista të kryetarëve të forcave politike, dhe ndaj mënyrës se si po bëhet kjo fushatë zgjedhore, në cilën shumë pak po kërkohet llogari për programet, apo edhe për mënyrën se si partitë politike i kanë realizuar programet të tyre në kohën që kanë qenë qeverisje. A mendon se është krijuar kultura një vote proteste tek ne? Shukon, nuk ka nevoj për krimin një kulture, gjithmonë ndodhë njëherë të parë,
një vot. Atje kur se pret, atje ekziston terreni që pak a shumë të kemi një vot proteste si në Itali, nëse do ta merrni si shembull rastin e Italisë. Nuk më duket. Sistemi është shumë i korruptuar, shumë i ngërthyer në interesat përbashkëta, saqë është shumë e vështirë të kesh një vot kundër të atij lloji masiv, pra. Për shembull, isha në Austri para pak kohësh, kishte zgjedhje lokale dhe vota kundër kishte çuar nga 2% Partinë Komuniste në 13%. Imagjinoni pra, 11% më shumë, po ishte si thua tema e ditës, komunistët kishin bllokuar krijimin atë ishin zgjedhje lokale të Këshillit Bashkiak etj. Etj. Vendore. Pra, këtu tek ne janë shumë të ndërlidhura interesat e njëri tjetrit dhe nuk ke një, po themi një militant të cilët janë pastërtisht, si thuash, të logjikshëm, të logjikshëm, por edhe me argumenta, por se cili për tyre ka shpresën se duke u lidhur me LSI-n për shembull apo me një parti tjetër mund ta gëzoj atë benefitin si thuash që ka nga partia, nga politika. Kështu që nuk më marr mend se mund të ketë vot kundër në Shqipëri të atij lloji, sepse e dim shumë mirë se vota për secilin nga kandidatët, të cilën presupozohet që të ishte kundër gjitha partive të tjera. Ky kandidat është një farë mënyrë i lidhur me partitë tjera. Por e zëm se mund të jepet një kandidati ku dijon. Kur është kandidati i pavarur në rast? Po sa i pavarur? Ne nuk besojmë më tek ato të pavarurit e vërtet, sepse gjithë e dim se një farë mënyrë, për shembull edhe Arben Mala që është i pavarur, thotë që vota ime është si thua, është për socialistët. Do jetë për socialistët apo jo? E çfarë? Atëherë për kë duhet votojnë njerëzit atëherë? Nuk është se kemi një tip si Beppe Grillo për shembull, i cili ka deklaruar në mënyrë të vazhdueshme, edhe me fakte, pra, që është kundërshtues i regjimit, i sistemit, dhe ati ja dhanë votën njerëzit. Asnjëri nga kandidatët që kemi ne nuk është, si thua, përballë sistemit. Është në një farë mënyrë i lidhur me sistemin. Nëse besoj se Kreshnik Spahiu ishte përballë sistemit, doli nga mediat, nga bisedat e tjera të tjera që në fakt realisht nuk ishte kundër sistemit, por donte futej nga një dritare e pasme e pushtetit, thosh dolin kohë me fjalë, sepse mund të ishte një rrezik, ndoshta potencial për një vot kundër, nëse do të vazhdonte me të njëjtin ritëm. Kështu që është e vështirë në Shqipëri të gjesh një kandidat i cili është jashtë sistemit dhe që premton që thuash i tillë do të qëndrojë edhe pas marrjes votës. Kështu që një farë mënyrë njerëzit do ja japin votën dikujt. Do ta keni votë për ta. Ose s'do votojnë fare i bie. Ose s'do votojnë fare, nuk e di. Vetëm për të parë. Kjo mbetet e vështirë për të besuar. Shqipëria arrin të mobilizojë njerëzit për shkuar. Të vinë njerëzit e partive politike dhe marrin nga shtëpia dhe të çojnë për të votuar. Shumë faleminderit profesor që ishte sot në studio me ne. Kemi diskutuar në fund të dashur miq me Gilman Bakallin, pedagog i komunikimit në UET, për gjuhën komunikimin në këtë fushatë elektorale. Ju falenderojmë shumë që na ndoqët, bashkë jemi nesër. Mirupafshim.